Reshet e borës të nistura që të dielën janë ndërprerë në Buqiz dhe Dibër duke i lënë vendin kthjellimeve. Por kjo nuk e ka ndryshuar situatën në këto dy bashki pasi temperaturat e ulta nuk kanë lejuar që bora e rënë të shkrihet shpejt. Banorët të shumë fshatrave të thella janë ende të izoluar pasi trashësia e borës shkon deri në 80 cm. Megjithëse rrugët kryesore të njësive administrative janë hapur, ata të fshatrave ende jo, duke bërë që mira banorë të mos kenë mundësinë të lëvizin me automjetet drejt qendrave urbane. Banorë shprehen se për shkak se dëbora është një sasi të madhe në të gjithë territorin, hapja rrugave një herësh është e pamundur. Disa rrugë janë hapur vetëm në një sens lëvizjeje, çka krijuar probleme në lëvizjen normale të automjeteve. Rruga është bllokuar. Është hap vetëm një garsi rrugës. Kështu që ne u detyruam që mos më shkuën në shtëpi, më kthy prapë mbrapsht. S'ka rrugë. Makinat e vogla jo, vetëm foj stradat edhe shtu që kemi ngell lujnë alti i poshtë. Qa të bëjmë? Rruga së është pasrua ku, ma presim pa dronë i shala, ma se qëjtë. Këtu nga ura si i bredi në kojë është bore madhe. Ka një gjerë dhe të cëndim bore. Po, po, rrugë të kresoj e në hapë. Po, këto fshatat akome së është futë. I shala dhe hape nërti. Ka zonë rrugë, rrugë si hapin, qa të bëjmë tjetër? Por pasojat e kësaj bore nuk janë vetëm në bllokimin e rrugëve në këto dy bashki. Prania e saj shoqëruar me ngrica ka shkaktuar dëme të shumta në frutikultur. Temperaturat pritet të zbresin deri në -5°C mbrëmjen e sotme, çka do të jetë fatale për të gjitha pemët që janë të lulëzuara. Banorët e Buqizës thonë se kjo do të ndikojë ndjeshëm në rendimentin e prodhimit të pritshëm. Ka bërë dëme në disa vende, ka bërë dëme. Disa edhe ujë ka bërë dëme. Këto pëmë si kanë qelë, qelën para kohë se kanë ndru në klima, kanë ndru klima, nuk është si qka qenë. Po qelën para kohë i prish ngrisa, tuk prodhen hiqë po thëmise, i prish ngrisa, nuk është klima si qka qenë, se rritë blokoj gjatë e zuki makina kur esë, si ishte bloku me gjatë i hapë, boj galeria, kërë gjatë e bojnë si pun galeria. Po ma të dim në dimu, vera vera, të është si skuptohet hiqë. Ato pëmë që kanë shpërthy, i ka prish. Për të bo nërë, ka bo nërë sepse është shumë e nevojshme, është e nevojshme boro. Edhe këshu me ndoj që ato si janë pa shpërthe, halo, ato nuk kanë gjo. Gjitha i ka prish kemo, ka prish kumblat, ka prish qeshin, ka prish dardhen. Ka 60 cm të kena, 60 cm borë, ke të në lagjën tonë. Dhe se në të thela ka shku 80, 1 metrë. Kjo borë smart men, ka shumë vite që s'është pa kjo borë në njërë, ta shi, fati i njërzve e natyra i ka bon këto punë. Me zotin nuk mund t'hami, por dam, në bujqësi, dam, me ekonomie, me peme, me kumla, me kredi i ka prish. Ndërko situata e njëjt paraqitet edhe në bashkinë Dibër, ku 10 fshatra janë të izoluar nga bore e rënë 2 ditët e fundit.